Përshëndetje të dashurit miq dhe mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër ëmbëlsirë të lehtë, të shpejtë, pa pjekje. Pra këto janë recetat që të gjithë ju i kërkoni më së shumti, gjithashtu edhe janë më të pëlqyerat edhe në shtëpinë time. Pa humbur kohë, vazhdojmë me përgatitjen. Në një tenxhere më të madhe shtojmë 1 litër me qumësht. Te qumshti shtojmë 8 lugë gjelle të plota me sheqer. Nëse juve ju duket pak sheqeri, mund shtoni edhe 2 lugë gjelle më tepër, dhe nëse ju duket shumë, mund shtoni më pak. Dhe ajo që do t'ja jep shijen perfekte kësaj ëmbëlsire janë pudingat me aromë të karamelit. Në total do të përdorim 3 pako. Pra vetë emri i kësaj ëmbëlsire është karamela torta. Dhe është mirë që të gjeni nga këto pudingat me aromë të karamelit. Por nëse nuk gjeni, mund ta përgatitni edhe me puding me aromë të vaniljes, por do të shtoni brenda disa karamela nga ato karamelat e qumshtit për t'ia dhënë aromën e karamelit. Përzijem mirë dhe vazhdojmë tani duke e përzier pa ndërprer në zjarr mesatar që ta zijejmë derisa pudingu të fitojë trashësinë e dëshiruar. Pudingu është trashur, e ka fituar trashësinë e dëshiruar, e largojmë nga zjarri tani. Te pudingu vali nxehtë shtojmë 250 ml krem pana ose hoplla për ëmbëlsira. Njëherë përzijemi. Pasi e përzijem mirë kremin, vazhdojmë tani që shtojmë 125 gram margarinë ose gjalp, por sigurohuni që gjalpi të jetë i pakripur. Vazhdoni përzijeni me njëherë, nga nxehtësia e kremit, margarina do të shkrihet shpejt. Tani kemi nevojë për 300 gram biskota, por duhet që biskotat janë me aromë të çokoladës, pra të janë kështu në ngjyrë kafe. Nëse keni një kallëp të tillë si që po e përdor unë, do të jetë ideale për t'ia dhënë formën e mirë ëmbëlsirës, por nëse nuk keni, mund të përdorni çfarëdo lloj kallëpi ose tepsie që ju gjendet në shtëpi. Tani, sipër biskotave, shtojmë një rand nga krem karameli. Me ndihmën e një luke, e përhapim në mënyrë të barabartë mbi tërë biskotat. Vazhdojmë tani me rendin e dytë me biskota. Një super ëmbëlsirë e lehtë për ta gatuar, po ashtu është e lehtë edhe për ta konsumuar. Rendin e fundit e kam lënë vetëm me biskota, sepse sipër do t'i shtojmë edhe një tjetër krem. Ndërkohë që e përgatisim kremin tjetër, do ta vendosim ëmbëlsirën në frigorifer që të ftofet, që kremi mos na shkrihet pastaj. Pra do ta lejojmë në frigorifer vetëm 10 minuta, ndërkohë që e bëjmë gati kremin. Njën më të thellë, vazhdojmë që të shtojmë një paketim shllak pena. Nëse në vendin ku ju jetoni nuk mund ta gjeni si produkt, mund ta zëvendësoni me krem pana ose hoplla, por me këtë kremin bëhet pak më e mirë. Shtojmë kremin njën më të thellë. Sipër kremit shtojmë një gotë çaji, 110 ml me qumësht ftoft direkt nga frigoriferi. Vazhdojmë me përzijem me mikser me shpejtësinë maksimale për 4-5 minuta, derisa kremi të trashet dhe të bëhet një krem i fortë. Tani ëmbëlsirën sipër e mbulojmë me kremin e bardhë që e përgatitëm. Mos keni merak, biskotat do të zbuten, pasi nga ana e poshtme e kanë nxehtësinë e pudingut, pastaj edhe kremi sipër do t'i zbut mjaftueshëm. Tani lejojmë që ëmbëlsira të ftofet në frigorifer për 2 deri në 3 orë të shtrëngohet mirë dhe pastaj do të vazhdojmë që t'ja bëjmë edhe një dekor të vogël sipër dhe është e gatshme për ta shërbyer.
Tani, pasi ka pushuar ëmbëlsira në frigorifer për disa orë, është rrënguar mirë e kam larguar pjesën anësore e cila po ja jepte formën. Tani marrim karamel për 3 liqe dhe vazhdojmë sipër ëmbëlsiren ta dekorojmë me karamel. Pra po bëjmë gati karamela tortën dhe ky karameli sipër do t'ja shton edhe pamjen, por do t'ja shton edhe shijen kësaj ëmbëlsire të mrekullueshme. Dhe tani nuk na mbetet asgjë tjetër, veç se ta prejmë ëmbëlsiren dhe të vazhdojmë ta shërbejmë dhe ta shijojmë. Unë do ta ndaj kështu në forma katrore, pasi kështu i shkon më shumë, por ju mund t'ja jepni formën dhe ta preni sipas dëshirës së juaj. Dhe të dashur miq, ëmbëlsira është gati. Shpresoj që do të gatuani edhe ju, do të provoni dhe do të shijoni me më të dashurit e juaj. Deri në video recetat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.